Mirëmbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit, le të shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Jo vetëm të vetët, por edhe gjithë të tjerët. Sali Berisha po mblet poshtë balkonit të tij politike dhe element që deri dje i qëndronin larg atij. Tashmë Ilir Meta, që duket se me doktorin Dane dhe hallet me drejtësinë, deklaron se ditën e shtunë bashkë me delegatet e konventës do të shkojnë tek rruga e arrestit shtëpiak të Sali Berishës. Ilir Meta si ka ardhur momenti për të shkuar tek balkoni i Sali Berishës. Unë jam 24 orë të rruga e shpresës edhe në solidaritet me legjendën e balkonit. Mbështetje në kreu i partisë së Lirisë kur nuk ja ka kursyer aleatit të tij në këtë kohë të vështirë izolimin në shtëpi, por Meta duke se ka vendosur të hedhë edhe një hap drejt tij. Ndërsa po përgatit konventën kombëtare të vendimeve të mëdha e vendimtare për të ardhmen e partisë së Lirisë, siç ai thot, mbrëmjen e së shtunës do e mbyll tek rruga e Shpresës, ku mblidhen prej fundit të dhjetorit mbështetësit e ish kryeministrit. Do ta nisim 27 prill, në orën 10, me përtyrë dhe bashkë me djalin e mentor Gjemalit, pa rrugë, edhe do ta mbyllim pasaj. Më që e vi, muri të aprisha, se në thonë Sali Berisha, tek Berisha që vdes ti, edhe që të ka mund si kletë ma. Po, prap, jemi më të fort me më shumë Berisha. Të shtunën Ilir Meta së pari për mes ndryshimeve statutore, do të largoj bashkëshortin Monika Kryemadhi nga vetëmja strukturë vendimarsi, ku ajo merë pjesë, nga kryesi e pëllës. Por vetë Meta synon të kompaktoj partinë e ti që këto javë, ka thënë se është e të organizuar kakofonike për shkak të dy shoferve në drejtim të saj, si që a i citoj në një prej daljeve të ti. Por përse tani kjo nevoj për t'i shkuar poshtë balkonit Sali Berishës, i cili prej pothuajse 4 muaj që është në izolim në shtëpi. Është partia e Metës në kriz numrash edhe për shkak të thedhimit, e ndarjes mes dy grupimeve në PL, rrethana duket se flasin për një strategji të Metës, për të rritur numrat e mbështetësve të ti. Ish deputeti LSI-s dhe ish zyrtari i Ilir Metës, Ralf Gjoni, është marrë sot në pyetje në SPAK për disa orë. Burime nga prokuroria e posaçme thanë se ai është pyetur për dosjen e lobimit të LSI-s në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me fonde të padeklaruara zyrtarisht. Në një shenjë se majoranca po e merr seriozisht luftën ndaj dezinformimit, deputeti dhe gazetari vjetër Erjon Braçe është emëruar si kryetari i komisionit të posaçëm parlamentar. Partia Socialiste ka zyrtarizuar 6 antarët e saj, ku spikasin edhe emra si Pandeli Majko, ndërsa opozita ende nuk ka marrë vendim nëse do të përfaqësohet. Një ish gazetar dhe deputet prej afro 25 vitesh i Partisë Socialiste do të drejtoj Komisionin e Posaçëm Parlamentar kundër manipulimit mediatik dhe ndikimit negativ të vendeve jo miqësore. Majoranca ka përzgjedhur për këtë detyrë Erjon Braçën, ndërsa pjesë e komisionit do të jenë dhe figurat rëndësishme të PS-s si kryetari i grupit Bledi Çuçi, kryetari e komisionit të jashtëm Mimi Kodeli, ish kryeministri Pandeli Majko, ish ministri i drejtësisë Edilda Gjonaj dhe deputetja e Korçës Enslem Vera Zake. Opozita, e cila ka kërkuar edhe më shumë kohë për të njohur me qëllimet e vërteta të këtij komisioni, ende nuk ka një vendim nëse do të sill apo jo 5 anëtarët e saj. Grupi i PD-s, edhe pse është i vetëdijshëm për influencat ruse, iraniane, kineze e të tjera, dyshon se Rama mund ta përdorë këtë iniciativë për të goditur median kritike. Shqipëria angazhohet të luftojë dezinformimin duke bërë ndryshime ligjore, përmes të cilave mund të lejohet edhe mbyllja e medieve tradicionale si televizionet dhe radiot, apo edhe portalet dhe llogaritë në rrjetet sociale të kompanive apo individëve të cilët manipulojnë publikun. Ky dokument i majorancës vjen pas marrëveshjes së qeveria shqiptare firmosi me sekretarin amerikan të shtetit Blinken në muajin shkurt. Në të specifikohet se një komision i posaçëm në kuvend duhet të kryej një analizë të plotë të situatës, veçanërisht mbi financimet e fushatave zgjedhore, si dhe financimin e të gjithë individëve dhe platformave që informojnë publikun. Siç thuhet në këtë dokument, pas kësaj analize, komisioni i posaçëm duhet të propozojë ndryshime ligjore për të forcuar rregullat e funksionimit të mediave,
duke lejuar deri edhe mbyllje në këture logarive shpifse dhe manipuluese. Për pos mbyllje së kanaleve mediatike dezinformuese, qëllim tjetër i këti komisioni do të jetë dhe mbyllja e të gjitha portave, që sjellin parat e erta, sidomos në periudat zgjedhore. Për në këti komisionit të posaçëm do të ngrihet një grup ekspertësh, me përfaqësues të presidencës, ministrisë së brendshme, asaj të mbrojtjes, ministrisë së jashtme dhe ministrisë së drejtësisë. Përfshi këtu edhe ekspertë të shërbimit informativ kombëtar. Pas dakordësisë së parë dhe fillimit të punës së komisionit të reformës zgjedhore, kanë filluar përplasjet e para. Majoranca nuk pranon që koalicionet parazgjedhore të rikthehen si më parë. Partia Socialiste pranon pjesërisht disa kërkesa që lidhen me Komisionin Qendror Zgjedhor dhe komisionerët, por pikë e vështirë për konsensus mbetet votimi elektronik i cili duket se është sërish pranë dështimit. Nisi me entuziazëm dhe takime të shpeshta, por kur erdhi rada e diskutimit të çështjeve me rëndësi, u ndal. Grupi i ri i dialogut për reformën zgjedhore e anulloi mbledhjen e parashikuar për këtë të hënë me argumentin se palve ju duhej edhe më shumë kohë. Në fakt, ata kanë më pak se 3 muaj kohë për të përmbushur detyrën që kanë marrë përsipër. A fatingusht po të mendosh listën e kërkesave të shpalosura nga opozita. ABC News ka mësuar se Partia Socialiste i ka mbyllur derën dëshirës së parë dhe më të madhe të opozitës, asaj për ndryshimin e kushtetutës me qëllim që të rikthehen koalicionet parazgjedhore siç kanë qenë dikur. Majoranca nuk është e hapur për ta diskutuar këtë pikë. Në anën tjetër, opozita kërkon që edhe KQZ-ja të rikthehet tek modeli vjetër, ai me një organ të vetëm vendimmarrës me disa anëtar. PS ofron këtu një formulë kompromisi: shkrirjen e komisionit rregullator dhe vijimin me një komisioner shtetëror zgjedhjesh, siç e kemi tani, dhe me kasin aktual përgjegjës për apelimet. Pikë vështirë konsensusi aktualisht është edhe votimi elektronik. Ai është pilotuar në njësin 10 në kryeqytet, në bashkitë Vor, Kamës dhe Elbasan. Opozita është skeptike për këtë formë votimi, ndërsa majoranca nuk e do më me përdorim të pjesëshëm, e nëse do të aplikohet, ai duhet të jetë në të gjithë qarkun. Socialistët kanë prioritet të politizimin e komisioneve zgjedhore, por formula e saj që një pjesë e komisionerëve të jenë nga administrata refuzohet nga opozita. Në këto kushte, majoranca ofron një nisje të butë, të depolitizohet vetëm sekretari i komisionit, pra vetëm një nga 7 anëtarë, dhe ky sekretar temërohet nga KQZ-ja. Këto janë vetëm disa nga çështjet themelore që i ndajnë palët dhe përbëjnë rrezik për të dështuar reformën, në një kohë kur parlamenti ka vendosur një korrikun si afat për ta përmbyllur këtë punë. Mitsotakis po e përdor Fredi Belerin për qëllimet e tij partiake. Prefekti minoritar Vangel Tavo thotë se kandidimi Belerit për eurodeputet bëhet për të afruar ekstremin e djathtë. Prefekti Vlorës tha se ky kandidim është thjesht një çështje e Greqisë, ndërsa Fredi Beleri është çështje e drejtësisë shqiptare. Prefekti Vlorës Vangel Tava e ka komentuar si një nevojë për të tërhequr elektoratin ekstremit të për ta kandiduar. Nëse doni një koment timin arsyet, ata e din më mirë, por mendoj se shfrytëzojmë këtë moment për të afruar edhe vetes në momentet vështira për neodemokracinë në Greqi, momente të vështira elektorale, kam fjalën për të afruar edhe vetes sa më shumë pjesë të ekstremit të djathtë që me sa unë kam parë ishin larguar. Çështja e pronave veçanërisht në Himar është duke u bërë një panoramim të qartë, të atyre me dokumente aty ku ka probleme. Prefekti Vlorës u shpreh se do të niset me dhënien e certifikatave të pronësisë për të gjitha banesat që nuk kanë probleme. Aty ku ka probleme mbi vendosje e përpjekje e parë do të jetë që qytetarët të ndajnë kufirin me njëri tjetrin. Atje ku qytetarët me njëri tjetrin gjithmonë ku kanë mbi vendosje flas, nuk gjejnë gjuhën e përbashkët, atëherë e vetë një rrugëzgjidhje është t'i drejtohen në gjykatës. U nis një proces në fillimin e muajit arshëm, pra muajit maj, do të kemi dhe rezultatet e para të këtij procesi. Kjo problematikë është dhe në vëmendjen e kryeministit Rama, tha Tavo, dhe ajo që synohet është gjetja e një zgjidhjeje përfundimtare. Pas dështimit për gjetjen e kandidatëve deri në fund të marsit, Lulzim Basha tashmë po kërkon ndihmën e qytetarëve. Në përpjekje për të shfaqur kreativ për zgjedhjet e vitit 2025, Basha kopjon Sali Berishën.
Në spotin e bërë publik, Basha ftoi qytetarët i shkruaj në WhatsApp një metodë vjetër kjo e përdorur nga rivali i tij Berisha. Ndërsa nuk dihet se sa propozime do t'i sjellin qytetarët Bashës me bërjen publike të WhatsAppit, por e sigurt është se ato do të jenë më pak se sa numri i kritikave ndaj tij. Pasi dështoi të nxjerrë kandidatët e tij siç premtoi në fund të marsit, Lulzim Basha kërkon ndihmë nga qytetarët për t'i dhënë një listë. Pas ditën e SN-s, ai ka bërë publik një spot të tij që ngjason me ato të fushatave elektorale, ku thotë se po përgatit programin dhe ekipin për të qenë alternativë serioze në zgjedhjet e 2025-s. Për alternativën, për programin dhe ekipin e Partisë Demokratike. Për ta patur më të lehtë aksesin, qytetarëve, ai u ka vënë në dispozicion një email dhe një numër për t'i shkruar në WhatsApp. Ideja e WhatsApp nuk është e re në komunikimin e politikanëve. Duket se Iden Basha ja ka vjedhur rivalit të tij brenda demokratëve, Sali Berishës. Ndoshta këtë herë Basha, me ndihmën e propozimeve të qytetarëve, do të nxjerrë në kohë emrat e tij. Ndërsa nuk dihet se sa propozime do t'i sjellin Bashës, e sigurt është se numri i tyre do të jetë më i vogël se sa ai i kritikave, tani që numri i WhatsAppit u bë publik. Presidentet e Kosovës dhe Serbisë u përfshin në debat gjatë seancës në Këshillin e Sigurimit në OKB. Shkaku bë shoqërimi Osmanit nga 4 gratë mbijetuara të luftës, të cilin Vučić e cilësoi një kurth për të. Vučić tha se perëndimi nuk po dënon regjimin e kurtit, ndërsa presidenti Osmani tha se serbët e Kosovës janë në presionin e Beogradit, siç u pa edhe në referendumin e mbajtur dje në 4 komunat me shumicë serbe në veri. Por Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimi kanë shprehur keqardhje për dështimin e referendumit të mbajtur të dielën në veri të Kosovës. Ata thanë se serbët lokal nuk shfrytëzuan votën si një mjet legjitim për forcimin e demokracisë dhe zgjedhjen e përfaqësuesve të tyre. Bojkoti i qytetarëve në veri të Kosovës në referendumin e mbajtur të dielën për shkarkimin e 4 kryetarëve shqiptar në Mitrovicën e Veriut, Zubin Potok, Leposavić dhe Zveçan ka shkaktuar reagime nga faktori ndërkombëtar. Ambasada amerikane në Prishtinë deklaroi se ajo në mënyrë të përsëritur ka kërkuar nga serbët lokal të marrin pjesë në këtë referendum për të shprehur dëshirën e tyre. Megjithatë, ata refuzuan ta dëgjonin këshillën e saj. Na vjen keq që ata nuk e bënë gjë të tillë dhe për këtë arsye nuk i shfrytëzuan plotësisht mjetet demokratike në Mirë, për zhvillimet e fundit në Kosovë dhe rajon, do flasim mbrëmjen e sotme me mua në një komunikim të drejt për drejt, bashkohet analistja e njohur e Kosovës, zonja Afrodita Maliqi. Zonja Maliqi, mirë mbrëma dhe faleminderit që jeni drejt për drejt në ora e fundit këtu në ABC News. Mirë mbrëma dhe juve. Zonja Maliqi, sot është zhvilluar një seancë për Kosovën në Këshillin e Sigurisë, OKB-s, ku në një farë mënyre janë përballur dy presidentët, nga njëra anë presidenti serb Aleksandar Vučić dhe nga ana tjetër presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Por çfarë mesazhi dha sot presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në Këshillin e Sigurisë? Si e keni lexuar ju qëndrimin e saj? Realisht kjo është një seancë rregull të Këshillit e Sigurimit për plasje ose gjërat të tila kemi pa edhe ma heret, kur është prezentu Kosova nga ish ambasador, ish kryeministra, ish president. Presidenti Osmani sot i kishte ndoshta një paraqitje më të veçantë për faktin se me vete kishte edhe 4 gra të cilat kanë mësu dhunë të ndryshme nga shteti serb në kohën e luftës në vitet 1998, dhunë verbale, dhunë psiqike, dhunë edhe dhunë fizike. Dhe ajo që ishte me veçanta mund të theksoj këtë, ndërsa nuk për këtë reagoj edhe Vučići për shkak se ishte për të e papranushme që të she 4 gra që janë dhunu nga shteti ti në kohën kura i ka qenë zëdhëndës i Miloševiqi që në një parforme është pjese aparaturës që ka bëdhunime në Kosovë. Por presidenti Osmani, kjo është ndoshta ajo që mund të aveqoj, se në pjesën tjetër nuk patë gjithë shka ndonjë pjalim ose
të veçantë që më ndosë ndonjë mesazh që më i më dha mesazh i saj vetëm ishin 4 gjërat që kishte marrë me vete për cilat mori akuza nga shtetet nga Serbia dhe nga alatet e saj që ishin të pranishëm aty, por nuk është që ndryshuan diçka me vetë faktin se ajo i kishte marrë në bazë të domethënë kishin kalu një protokoll të Këshillit të Sigurimit, ishin pranu dhe ato ishin aty, domethënë për shkak që edhe Këshilli i Sigurimit kush është në anën protokollare kishte pranuar që ato të jenë pjesë e seancës së sotme. Zonja Maliqi, nga ana tjetër, presidenti serb Aleksandar Vučić të paktën gjatë gjithë kohës së fjalës së tij vuri në dukje se Serbia është viktimë e Kosovës, që ndërkohë është krejt e kundërta, por a mendoni ju se në një farë mënyre kanë qenë edhe lëvizjet politike të Albin Kurtit që shpeshherë kanë qenë të pakoordinuara me aleatët tanë strategjik, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimi Evropian, të cilat i kanë dhënë këtë favor presidentit serb Aleksandar Vučić që sot të duket si viktim. Jo, unë nuk e quaj favor, këto janë dy çështje të ndryshme, më i me thanë. Vučić dhe Serbia e konsideron vetën viktim prej vitit 1999, kur nuk e kanë Kosovën më pjesë të vetën. Pavarësisht që në kushtetutën e ty në ende, Kosova figuron si pjesë e Serbisë, me gjitha që nga vitin 1999, kur ju ka është nda Kosova nuk është pjesë e tyne, ata vazhdimisht e konsiderojnë vetën viktim dhe munduan ta paraqesin vetën si viktim, si në rastin e sotëm kur nxerrke edhe foto e tregoj ke foto aty mundoj ke me i bo serbet e Kosovës sikur janë tu jetu në luftë, realisht realiteti është tjetër. Serbet e Kosovës që nga përfundimi i luftës dhe kanë pasë të drejta maksimale në Kosovë, ata janë trajtuar nga se cilat qeveri dhe nga qytetarët si qytetarë të barabartë të shtetit, sepse realisht ata edhe jonë qytetarë të Kosovës dhe kanë të drejta të barabarta me të gjithë qytetarët dhe me të gjitha komunitetet që jetojnë në Kosovë. Nuk është që ka pas diskriminim, përkundrazi, serbet në Kosovë kanë pas vazhdimisht diskriminim pozitiv për shkak pikërisht të kësaj që shteti serbi ka mbrojë, shteti serbi ka paraqitë shpeshherë si viktim, por nuk është kjo e vërtet. Ndërkarë se sa kjo pjesa pytja tjetër rrëth Kurtit, unë mëj me pas kritika për Kurtin rrëth bashkëpunimit me aleatët, sepse në kritë dim se nuk është që ka bashkëpunu me aleatët të tonë, si të mos me Shtetet e Bashkuarat e Amerikës, a i ka marë kritika të drejtë për drejtë dhe nga vetë shëbat për mos koordinim dhe mos bashkëpunim. Unë e kritikoj Kurtin edhe për situatën që është në veri, për shkak se deri dje na ka lotë, na thonë, ne kemi shtrisë sovranitetin atje, ne tash e kemi marë komplet situatën nën kontrol, dërgash dje, dhe, po, pikërisht, duke që ndruar të situata në veri, qëfar vërtetoj dhe njerë dështimi, le të themi, i referendumit në 4 komunat me shumicë serbe, a është kjo ndoshta dhe një kosto për Kosovën? Referendumi dje, dështimi i referendumi dje në veri, ku morën pjesë vetëm 245 qytetarë, nuk e di, qëtu ishte numri... 253, ndërko që sot kanë dalë edhe rezultatet, ku vetëm 18 kanë votuar pro shkarkimit të kryetarë. Tregoj edhe njëherë që situatën në veri nuk, serbet e veriut nuk janë në kontrol të shtetit e Kosovës, do më thonë kjo është e dhimshme. Tregoj edhe njerë se serbet e veriut e Kosovës kontrolohen nga Beogradit dhe nga Vučićit, do më thonë, kur do që Beogradit i konvenon edhe Vučićit me stopu, ose mi ju thonë, bëni qëto, se bëni qëto për interesa të veta, Beogradit i shfrytëzon serbet e Kosovës. Edhe këtu pastaj, del ajo që Kurti, qaj ka thonë populatës dini me tani, qytetarëve të Kosovës, që ka thonë që ja ne kemi situatën e kontrol në veri, ja ne kemi zhduk bondat atje që janë në veri, realiteti po dregonë që ti asë nuk e kje në kontrol veriun për vetë partin, sepse nuk janë leju shkollat, fillimisht mu votu në shkolla, nuk kanë leju serbet mu përdor shkolla si qendra votimi, janë detyru mu vendos disa kontinjer dhe në pun doli si serbet atje bojkotuan komplet referendum për të cilin ata
nëse ju kujtohet, kanë bën një peticion, i cili peticion pasaj është verifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por në fund lista serbska u tërheq me kërkesë të Beogradit, edhe serbët, komplet serbët e Veriut, ju nënshtruan kërkesës së Beogradit. Pra, Kurti, këto që po i thot në opinion, janë vetëm retorikë politike dhe sa me ngjalltit sentimentin nacionalist se ja na kemi shtri komplet kontrolin e veri, por realitetit dje e tregoj, pavarësisht se ne kemi dit, por u faktu dje se nuk ke ndikim të serbët e veriut në falli. Por ndërkohë, zonja Maliqi, vetëm 24 orë para se ky referendum të niste, presidenti Vučić ka shkarkuar nga detyra kryetarin e komunës Preshevës, Shqiprim Arifi. Ai vetëm pak minuta më parë, këtu në ABC News, në emisionin Real Story, e konsideroi shkarkimin e tij si një vendim politik, duke akuzuar në një farë mënyre edhe Albin Kurtin. Por si e keni parë ju shkarkimin e Arifit dhe a mendoni se në shkarkimin e tij ka pikërisht gisht Albin Kurti? Nuk e pashtë Shqiprimin që a thate ju, por e kam lexuar deklaratën e Shqiprimit kur e ka dhënë njoftimin në Facebook për shkarkimin e ti që e ka quajtë shkarkim anti, do më thënë që ka marë pjesë Vučiće. Tek e funit, ajo që mu më bani për shtypje dhe është sepse Shqiprim Arifi ka qenë vazhdimisht kritik nda i qeverisë Kurtje. Shqiprim Arifi në gjdo paracitje ti e ka kritiku edhe qeverisën Kurti, por edhe ndërhyrja në Kurtit në Luginën e Preshevës. Dhe nëse e shopim listën që kanë njerëzit që kanë votu për shkarkimin e Shqiprim Arifit, janë edhe deputetet aty që janë pjesë edhe e kabinetit të Kurtit. Do me thonë kemi Ragme Mustafën që me sa pash ishte zgjedhur shtruesi dhe tyre dhe kemi Teuta, mbi jam nispon kujtoj këshiltarja e Zotit Kurtit. Që është këshiltare e Kurtit. Do me thonë të dytë, edhe Ragmia edhe Teuta janë punojnë njënin në kabinet Besim Bishlimit, Teuta në kabinet të Kurtit, që i bjenë si domës dëshmëresht dorë ka pas edhe Albin Kurtit, sepse të gjithë dim se Albini ka ndërhyjë kur ishin zgjedhjet në Luginën e Preshevës, ka dalë publikisht në krahët mbështetësit që është deputet në Kuvendin e Serbisë, ka përkrahë publikisht, ka qenë kundër Shqiprim Arifit, kanë pas akuza dhe kundër akuza të ndërsjell mes Arifit dhe mes njerëzve të Kurtit, shtu që i bjen që për mu shkarkimin e ti ka pas dorë edhe Albin Kurti. Ndërkohë dua të flasim edhe për një ngjarje tjetër, sot në mesnat fillon heshtja zgjedhore në Maqedoninë e Veriut, ku pritet të zgjidhet presidenti. Por, zonja Maliqi, pse faktori shqiptar nuk arriti dot të bashkojë në një kandidaturë të vetme dhe a mendoni se do të ketë shanse që në Maqedoninë e Veriut të zgjidhet një president shqiptar? Popullata në Maqedoninë e Veriut është dikon 200.000, që nuk është një numër i madh që mund me zgjedhë presidentin vetë nëse nuk votan populli maqedonas, për shkak të numrit të votave që ata i kanë 800.000, nuk i di sa sakt banori janë atje. Do ishte ndoshta edhe me e thjesht nëse faktori shqiptar do të mund të bashkoj në një kandidatur të vetme, për shumë si që është Osmani. Kemi dy kandidat shqiptar në zgjedhjet në Maqedoni. Nëse ju kujtohet faktori, ka qenë vetëm një përpjekje Shqipëris, Gent Cakaj, ku ka qenë Ministri i Punëve të Jashtme, që ka qenë një tentativ me i bashku shqiptarët në Maqedoni për me dalë me kandidat për bashkët në zgjedhjet e kalume, apo nuk po më kujtohet sakt vite. Në këto zgjedhje, përveç kemi dy kandidatë shqiptarë, kemi ndërhyrjen e shtetit të Kosovës në këto zgjedhje që është diçka e pa precedent dhe diçka e pa pranushme që shtetit të ndërhyrë në zgjedhjet në Maqedoni. Po e them shteti për shkak se në fushatat e tyre kanë marë pjesë njerëz me pozita shtetërore si që është kryetari kuvendit të Kosovës dhe ministrja e drejtësisë Albulena Agjiu, të cilët publikisht kanë dalë në mbështetje
koalicionit ja vlenë, kështu si që po thiret dhe kandidati Tarabari. Unë nuk kisha pas dëshirë me pa Kosovën ka ndërhyjnë, sepse të ripunë punit ato janë zgjedhje të brendshme të Maqedonisë dhe kjo nuk është një imazh i mirë as për Kosovën ndërhyrja në zgjedhjet në Maqedoni. Të ripunë punit pavarësisht se nuk ka pas nështë mundësi me dalë me një kandidat shqiptarët, atje jemi një demokraci dhe kë mund të partit të qesin kandidatit e tyre, por qaj duhet Kosovës mu përzi në zgjedhjet në Maqedoni, kusht cili po fiton. Por kjo të regon edhe njerë si kur tje ka marak mu përzi në gjdo shtetë dhe në gjdo shtetë ku ka shqiptarë dhe ku ka zgjedhje dhe ku njerëzit atje janë bështetës të UÇK-s. Ali Ahmeti vjen nga lufta e UÇK-s, Ali Ahmeti ka qenj nga komandantët më të respektuar të UÇK-s, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, e kam thënë edhe ma herët, po e përsëris edhe tash, në qoftë se të drejtat e shqiptarve në Maqedoni janë këto, ku janë në nivelin që janë, që atje e konsideron popull i dytë dhe janë popull shtetë, element shtetë formus në Maqedoni, janë pikërisht për shkak të asaj që ka bër Ali Ahmeti dhe partia e Ali Ahmetit. Dhe tash të del kryeministri Kosovës kundër një kandidati shqiptar atje që ka një background shumë të pastër dhe që ka kontribuar dhe në luftën e Kosovë, kjo është e pahishme. Edhe sot nëse ke përcjell pozicion e saj, ke përcjell mbledhjen e Këshillit të Sigurimit, një nga këto që u kritiku Kosova, nuk e di nga cili sak, nga cili përfaqësues ishte edhe përzirja në shtetet fshinje kur ata kanë zgjedhje. Do të thonë në vend që të merrem ne me punën tona që kemi mjaft dhe kemi me bollëk të pazgjidhura, neve na deliran me shku më marrë me zgjedhjet në Maqedoni. Zonja Maliqi, ju falenderoj që ishit këtë mbrëmje me mua në ora e fundit. Falim. Mirë, do shkojmë në një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi pas pak. Mirë, jemi rikthyer sërish në program me mua në studio bashkuet Arbi Fortuzi nga Agjencia Telegrafike Shqiptare. Arbri, mirëmbrëma dhe faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit. Mirëmbrëma Milan dhe faleminderit për ftesën. Arbi, doja që së bashku të shikonim fillimisht faqen e parë të ABC News, lufta ndaj dezinformimit. Partia Socialiste vendos braçën në krye të komisionit të posaçëm. Një ish gazetar dhe deputet pra afro 25 vitesh i Partisë Socialiste do të drejtoj komisionin e posaçëm parlamentar kundër manipulimit mediatik dhe ndikimit negativ të vendeve jo miqësore. Është ky lajmi i parë në ABC News. Doja të vijoja më tej me javanews.al. Meta po hetohet si Ahmeta, i zbulojnë detaje nga dosja e SPAK, i është hyrë me themel pasurisë të tij për të nxjerrë të ardhurat. Vjon Meta të jetë sigurisht në krye të vëmendjes. Gazeta Tema e ruajnë, ndoshta ka marrë shkasë edhe nga shpreha e Monika Kryemadhit, Tema që hap faqen e parë mbrëmjen e sotme me këtë titull. Doja të vijoja më tej me gazetën Koha Jon, Departamenti Amerikan i Shtetit, problemet në varësinë e gjyqësorit dhe medias, korrupsioni, ndërhyrja e politikës, janë shqetësimet kryesore për Shqipërinë. Lexo.al më tej, abuzimi me vetëmburimit e naftës dhe kompanitë Guacq me pronar rus nga partneri deputetes së Partisë Demokratike Albana Vokshi, miliona euro borxh dëm shtetit dhe ish pronarve. Ju në Agjencinë Telegrafike Shqiptare keni zgjedhur që faqen e parë të hapnin dy herë shkolla, kopshti dhe çerdhja në Valias, Rama, kompleksi i 38 i rindërtuar në Kamës. Gonzato, Bashkimi Evropian në krah të Shqipërisë për reformën në drejtësi, çmimi i energjisë për faturat e bukës, Balluku në maj nis faturimi me tre fasha. Ishin këto Arbi disa nga titujt kryesor të mediave online. Nuk e di cilat janë për ty lajmet kryesore. Pa diskutim, vijimi për plasjes mes Zotit Ilir Meta, kryetarit Partisë Lirisë dhe Prokurorisë Speciale kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, SPAK-u, që duket se, siç e thatë ju dhe siç ishte një nga titujt në mediat që ju të lexuat, është pikërisht hetime që janë duke kryer nga SPAK, që duket se kanë shqetësuar Zotin Meta, dhe kjo ka sjellur dhe këtë proklas dhe këtë acarim të kreut të Partisë Lirisë, që hedh akuza
të heparseshme ndaj SPAK-ve ka vijuar edhe gjatë ditëve të fundit. Në këtë kuadër kemi dhe reagimin e fundit të Bashkimit Evropian që ka përsëritur dhe një herë mbështetjen e saj ndaj reformës së drejtësisë dhe drejtësisë së re, ku patjetër që maja e diamantit e kësaj drejtësie të re është SPAK-u, Prokuroria Speciale kundër Krimit të Organizuar dhe Korrupsionit. Por përkundër kësaj kemi patur edhe disa lajme të tjera. Ministri i Brendshëm zoti Pavlan Balla sot. Jo, Arbi, para se të kalojmë tek lajmet e tjera, doja që të jepim një sy te media e shkruar, për shembull gazeta Tema, e ha faqen e parë pikërisht me lajmin që ne folëm pak më parë, pra për Ilir Meta, Berisha Meta, zgjedhjet që nxorën jashtë loje dyshen legjendare dhe mëtej gazeta Fjala, SPAK-u mbrojtje nga të huajt sulm nga politika. Me sa duket, sërish Meta mbetet në krye të vëmendjes edhe për sa i përket medias. Devizja e tij dhe retorika e ashpër ka qenë SPAK-u ka përhequr më shumë të vëmendjen. Ai ka paralajmëruar madje edhe që në datë 27 prill, pas ndjesës së të bëjë konventa kombëtare e Partisë së Lirisë, do të shkojë tek rruga e shpresës, pra do të jetë tek rruga ku ndodhet edhe shtëpia e Berishës, e cili është në arrest shtëpie, dhe do të jetë për herë të parë pra Meta në krahët e Berishës edhe fizikisht duke shprehur mbështetjen e tij, çka nuk ishte ndodhur deri më tani që kur po themi Berisha është në arrest shtëpie. Sa i takon lajmeve të tjera, më duhet të evidentoja vizitën e ministrit të Brendshëm Pavlan Balla në Emiratet Arabe, ku është takuar gjatë ditës së sotme me homologun e tij dhe është vendosur për ngritjen e një taskforce kundër krimit të organizuar, dhe kjo duket si një hap të themi drejt asaj që do të jetë edhe marrëveshja për ekstradimin e të dënuarve në Shqipëri që ndodhen dhe janë fshehur në Emiratet Arabe, ku Shqipëria ende nuk ka një marrëveshje me Emiratet Arabe, po për pavarësisht kësaj është arritur që të realizohen disa ekstradime falë marrëveshje me vendet të treta. Në këtë kuadër do thoya që ky është një nga lajmet pozitive që ka ardhur gjatë ditës së sotme dhe që vjen në atë që është betejë kundër krimit të organizuar. Një lajm tjetër që ka një interes për qytetarët dhe veçanërisht për zonat rurale është skema e mbështetjes në bujqësi, ku janë 71.000 fermerë që kanë aplikuar dhe do të përfitojnë 3.5 miliard lekë, që është një investim për 8 zëra të rëndësishëm të bujqësisë, pra për të asaj politikës përballë SPAK-ut me fenomenin e korrupsionit, për te retorikës politike dhe ambicieve politike, kemi dhe atë pjesën tjetër e Emilian që lidhet me qytetarët dhe që është jeta e përditshme, dhe pikërisht këto janë ato vendimet apo të themi elementet që ndikojnë jetën e përditshme. Dhe një element tjetër është edhe faturimi që do të jetë për furrat për energjinë elektrike nga 1 maj për furrat e bukës, e cila do të jetë ndarë në tre fasha. Fasha e parë 7.6 lek për furrat e bukës, 9.5 lek për furrat e bukës që kanë dhe pasticeri dhe 12 lek për furrat e bukës që kanë dhe bar kafe. Po bëhet një diferencim mes tre zërave të themi që prodhojnë bukë, për shkak se deri më tani këto tre zëra ishin të themi të taksuara në të njëjtën mënyrë sa i takon çmimit e energjisë elektrike, dhe prodhuesit e bukës kanë ngritur shqetësimin se po abuzohet të themi ose po përfitohet nga ata të cilët kanë mundësi dhe kanë më shumë se sa vetëm furrën e bukës, por kanë një biznes të themi të akumuluar përmes kësaj furre buke, kanë edhe pasticerinë, por edhe bar kafen. Nga krahu tjetër kemi patur dhe atë që ju e përmendët duke lexuar titullin e lajmeve, Komisionin e Dezinformimit, një komision të i rëndësishëm i propozuar nga Partia Socialiste dhe i votuar në Kuvend, Erjon Braçe, ish gazetar dhe politikan i njohur prej shumë vitesh të Partisë Socialiste, një nga zërat e vjetër, por edhe ata të cilët arrin të bëjnë ende opozita po të ngrenë shqetësime brenda Partisë Socialiste. Ai do të jetë kryetari i këtij komisioni, i cili është përshëndetur të themi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes zëdhënësit, përmes ndjes, përmes të ngarkuarit me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës ai shprehur që çështja e dezinformimit është i shqetësim edhe për aleancën e NATO-s, dhe në këtë drejtim vendet e NATO-s duhet të punojnë së bashku për të luftuar ndaj kësaj. Por Arbi, por ndërkohë që Partia Socialiste ka propozuar të gjithë anëtarët për Komisionin e Dezinformimit, nga ana tjetër nuk dihet nëse opozita do të marrë pjesë. Arbi Fortuzzi, unë të falenderoj për këtë. Por ajo përçarja e saj vazhdon të shfaqet në çdo formë, dhe kjo është një nga format që është sipërfaqur të themi përçarja brenda opozitës,
Që nuk gjen konsensus integrisht për përcaktimin dhe rreshtimin e antarëve që do të jenë në këtë komision. Arbi Fortuzi, të falenderoj për këtë analizë të detajuar të gjithë titujve kryesor që çarkullonin në mbrëmjen e sotme si në median online, por ashtu edhe në atë të shkruarën. Faleminderit Arbi Fortuzi që ishe me ne në ora e fundit. Ndërkohë, abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në kohë reale, por gjithashtu po në kohë reale, na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë natën e mirë.